edhe sot grupi parlamentar mblodhi dhe diskutoi lidhur me përjashtimin tjetër që byroja politike e Ramës vendosi të marrë ndaj zotit Berisha. Vendimin besoj ju e morët vesh, është bojkot për të njëjtin afat I të gjitha aktiviteteve të parlamentit, pra komisione dhe seancë plenare, sepse në një parlament ku nderohen kriminalët, trafikantët e drogës dhe të prostitutave, dhe dënohen ata që denoncojnë krimin, ky duket si akti më I lehtë që mund ndërmarrim. Kjo majorancë ka vendosur ose shpreson të mbylli gojën opozitës dhe ka gabim, vetëm gojën s'mund ta mbyll kur, absolutisht edhe sigur dalim fare nga I parlament, ne tashme kemi filluar punën tonë si deputet me parlamentin e vërtet, me qytetarët e këti vëndi,